pak një debat vogël me qendresën, kush pianist kësaj bisede, përgjithësia është shumë e madhe sepse po flasim për një ngjarje shumë të rëndësishme e cila sot shënon 40 vjetorin. Është fjala për demonstratat e vitit 1981 dhe çka do qënë edhe qendresa ishim mundu me thënë, kam bindjen që kishim e qenë të mangëta sepse po konsideroj që mos miri për këtë përvjetor, për gjithë çfarë ka ndodhur në këtë datë 40 vjet më parë, do të mund na flas profesori Bajram Kusuri. Faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit shumë që na keni ftu këtu, përshëndetje për juve dhe për shikuesit tuaj. Për të të njëshin ka shumë e folë. Nëse do një vesh me një fjallë, mu më jafonë vesh me një fjalli. A në thura një fjalli, ma ndi flasim po, prapë. Në historinë e retë Kosovës ka shumë procese, shumë zhvillime, në atë që ne e qujmë lëvizje patriotike në Kosovë, por viti 1981 e shënon kthesën vendimtare. Është kthesa e madhe nëse dojmë me u shpreh figurativisht, është me të vërtet kthesa e madhe kur shqiptarët e kuptojnë përfundimisht që nuk dojnë me e kërku ma të ardhmen e tyre një Jugoslavi, dojnë me kërku e të shkëputur prej Serbisë dhe prej Jugoslavisë, dhe se nuk mund ma të mbahen si kombi i rendit dytë, sepse janë zhvillu, kanë përparu, kanë kriju e fuqi të reja intelektuale, struktura të reja sociale, të cilat duan të jetojnë të lirë si gjithë kombet të tjera. Paka shumë fillon një histori e re e Kosovës në 81-shën. E kuptoj. Dhe 15 vjet më vonë apo 16 ishte qendresa se të bëjmë një kalkulim aty, ndodhin të tjera protesta profesoresh, të cilat realisht kanë pothuajse kërkesat e ngjashme me ato të 81-të. Paj, gjithë se cili prej nash që kemi marë pjesë në një nga këto ngjarjet historike, pa dyshim që vitit 81 është i pak krahasueshëm në historinë e Kosovës, mirë po dhe protestat e vitit 1997 kanë shënu atë thyrjen e heshtjes e cila kanë bizotru për një kohë të gjatë. E kanë këthy guximin të populli shqiptar, sepse ne diri atëherë kemi mendu që Serbia është e pamposhtme. Dhe më thonë me protestat e studentëve në vitin 1997, është thy ajo heshtja gjithë popullore që edhe ne mund të bëjmë diçka. Edhe ato kanë shënu edhe fillimin e luftës çlirimtare të UÇK-s në Kosovë. Mi qenë se po e nisë në dy protesta, atër më dhe në një tregu diçka. Pa qëtë? Unë e mojë menë 68. Kam qenë klasë dytë ose tretë fillore, kam qenë në Koretin, në Zanz, kur e kam su këngën e parë për 68-ën. Atë këngën që është e njohur me 28 nëntor, në Prishtinë, do në protesta, është një këngë me një 5-6 vargje. Do të thotë, atërë si fëmi nuk e kam ditë esencën që ka është. Por, që ka po bënë protesta, dhe në Zanzit e mësonim fshehtas këtë këngë po. Në 81-ën, po jam njëri prej organizatorëve. 97-ën, po ashtu kam ndihmuar shumë dhe edhe u mendoj që është një prej ngjarjeve më të rëndësishme është një tetori i 97-ës, po sidomos vazhdimi i protestave gjatë 98-ës, në cilat po për herë të parë në Kosovë, me 10 mijëra demonstrues kanë bërhorit UÇK jemi ne, në Prishtinë, janë 3-4 mijë për afërsi që kanë qenë. Po, do thotë, historia e re e Kosovës në fakt ka shumë protesta. Dhe lëvizja e jonë patriotike ka orë, në gjithdo protest ka orë duke u avansuar. Ta zëmë, nëse dojmë e folë para 81-shit, lëvizja patriotike ka qene fuqishme para 81-shit, por janë dy gjëra themelore mrena, neve që nuk kanë ekzistu para 81-shit. Në një, politika, të thot, idet patriotike janë përqafu për i grupeve të vogla. Adem Demaci, Metush Krasniqi, plët njërës tjerë e kanë përfaqësua to, por e kanë qenë një pakit se njërzve që ka shku mbas këtyre ideve. Në 81-shin, kërkesa për Republikë vërë gjithë populore. Të gjithë shqiptarët paka shumë, hiqe një pakit që ka qenë në ndikim Beogradit, por të gjithë e duan kërkesën për Republikë. Dhe është, e dyta është që dhe në 81-shin ka pas grupet vogla që kanë vepru. Mas 81-shit, të gjitha këto grupe grumbullohen dhe e themelojnë lëvizjen për Republikën e Kosovës që në fakt bëhet, pavarësisht prej emnave që shikan rru emnat, por bëhet promotori i të gjitha ngjarjeve deri me 9 qershor 99. Me 12 qershor, falë, me 12 qershor 99.
është një proces i ngritjes pa ndërprerje. Do të organizim pas organizimit. Mu kur më ftoj që Andresa tha profesoresh për me folë për protestat e Tevzenishës, thash atëre unë kanë shumë e vogël, muj me tregu veç për përjetimet aeroplanave që kanë lëviz mbi Prishtinë. Po gjithse se, edhe qëfar frike u pat kriju. Mirë po, thash unë muj me të folë për protestat e 97-ës, po jo Tevzenishës. Unë kujtohet shumë mirë, prof. Edhe unë po ndihem e nderume që Andres dhe Edona që e keni zgjedh këtë neve dyve, pikrisht jo vetëm pse jemi kolegë, po në ndihem shumë e vogël në krahasim me profën Bajram për gjithë ato që ka bo profa Bajram për që na sot këtu të jemi të lira dhe të zhvillojmë këtë bisedë. Pra po arsituat kjo që thamë, po na dridhen këmët edhe mundemi me gamundën këmët. Unë jam me përtet, ja, du të thamë, unë jam me përtet i knoqën dhe i nderuën që jam edhe në prani profesoreshës, kolegës timit vjetër, me gjithë e njime edhe prej likohës të vizeve, edhe me juve, pjesëri studente tonat, jam shumë i knoqën dhe ju falderit që keni bo këtë visi. Bile sot, jo, keni me në të stu. Atër prof, do doja të dija paka shumë mënyrën e organizimit këtyre demonstratave, si është bërë thirja studentve duke marë parasysh se ka qenë një kohë me të vërtet e vështirë dhe kjo gjë nuk ka qenë shumë e lehtë. Tash, po, mu me të regu spari, do të me të regu që po, se tash prej prizmit sotëm me organizu një protest, një demonstrat duket pak ma normale. Por në një shtet komunist, diktatorial, me organizu një protest, ata që e bënë këta, janë pajtu me veten, ose me uvro, ose me shku në burg. Sakt, ajo që thashon e maheret e kemi thy heshtjen. Po, absolutisht. Se ka qenë shumë vështirë. Qështja e parë, do thotë, sparit, do thotë, ata që kanë bërë gjithë, janë shumë, nuk janë 10-20, janë ma tepër, 21 janë dënu, po kanë ma pjesë edhe njerës tjirë në organizimin e tyre, do thotë, e kanë pasë parasysh këtë qështje, në një. Në ndë, nuk ka fillu me njëherë me 11 mars, ka pasë disa dziza dhe para 11 mars, e të unë i ka marë pjesë në 2-3 prej tyre, cilat spontanesht, student janë ngritë në komë dhe kanë bërë një farë proteste, po s'ka eskalun protest politike. Por është me 11 mars, një grup i studentve ullet dhe në krye me Gani Kocin, Kadri Kryeziu, Njënuz, Njënuz, ajnë e tjera, dhe mirën vesh që të organizojnë protesten, por me qenë së është hera e parë, ata kanë njësë protesten paka shumë të bërzhurëm, kanë shku edhe i kanë rotlu pjatat, ajo e famë shme që thotë kush e rotloj pjatën i pari, po ka qenë një kolege e tyra që e ka rotlu pjatën e para dhe pastaj ka fillu atë. Po, e, prej 11 marsit, deri 26 marsit, tash është një farë periude ku ata që kanë qenë të organizuar studentet, unë kam qenë njëri për tyre, një farë njëre e kem pa që po, kjo është momenti ku do të nga me kapë situatën dhe me u organizu. Edhe ne kemi shrezu këto dhe kem përgadit protestet e dytë 26 marsit, një grupë ku ka qenë Alilaj që unë, Hamdi Hajdini, prej Presheves, një numër i studentve po. Një ditë para me 25, kemi qenë në një dhomë dhe të natën kemë përgadit programin e demonstratave, parolat që do të bëhën, i kemi shkru ato. Kështë frikë, profesor? Sepse po, përmendin një detaj shumë të rëndësishëm, një të kohë komunizmë. Kjo është veprimtari që ka ndodhë gjithë në kohën natës. Ajo është një historie, kjo natë ka një historie të veçantë, sepse policia në gjërmonte në konvikti nëmër 3, ajo hynë të gjërmonte. Por ne që ka bëm, e bëm, takimin e pare kemë pas në dhomen 302 dhoma, ka qenë ku kanë qenë 40 studentë. Aty është marrë vendimi më mojë demonstrata. Por parasysh sa të vogla në dhomët e kërëtëve. Po, kanë qenë një përmi 40 student. Dhe kur kanë dalë ata, kemi metë 7 apo 8 me organizu demonstraten, ne kemi ditë që lajmi shkonë të policia. Dhe qëka kemë bëjë, kemi nërru dhomen, kemi dalë në 301. Dhomen në ngjitur dhe kemi ngjitë dritare batanijet që mes më dokë drita. Dhe policia kanë ardhë, kanë kontrolu në dhomen 302, ko ishime neve. Ska lënë dhomë pa kontrolu, por në 301 s'kanë kontrolu se ko i shita, ne kemi qenë atë. Por, kur kemi dalë më nxjes, pastaj, shërbimi, sekret, po, policia i gjërmonte dhe i pashën, po,
ne organizum dhe atë myshi, po nuk ishin ma që kanë me ba, dhe ata u dërzun. Ne thjesht dolem i therën prej konvikteve, kanë dalë dhe kanë demonstrue, po, ka qenë naturisht, naturisht, na kemi qenë të rjetër, kam pas 21 vjetë, naturisht i jerës, njëri ju friksohet, po kur beson që... Për vete, për familjen, për mesh, për gjithësim, për gjithësim. Që ta them pra ma hapur, naturisht, kur ti balafaqosh për herë të parë me kordonin e policisë, tërmatos, tur t'ju dridhen këmbët. Po nësi e i sigur që duhet ta bësh atë pun, e përbalan. Edhe duhet trinosh dhe e bën. Po e 97, asë ishte, profesorish? Po besoj, rëfime janë gëgjat në gjajsh me këto të protesta, se ishte një armik i përbashkët të temi. Në kohën kur ka ndodhë 97, na kemi qenë të okupum. Do me thonë, kemi qenë përjashtum prej punës, prej universitetit. Kështu që organizimi ka qenë për një dozë, për më duket pak ma i vështirë. Për faktin se student nuk kanë qenë vendosën konviktën në një vend, edhe ata kanë qenë shpërdoam gjithandej. Po edhe vetë institucionet arsimore, do me thonë fakultetet kanë qenë shpërndame në gjithë Prishtinën. Edhe na është dasht me bo vend takime të ndryshme, me leviz, edhe gjitha këto takime, këto konsulta, para prake janë bo në vendet të ndryshme, për mos me lanë një vend caktum, për faktin që mos me pas një pik referenëse për policinë, ku jemi na dhe që ka përbojmë. Edhe shkrurja pankartave dhe gjdo gjo ka ndodhë gjatë natës. Me shkrimin e pankartave për protestën e një tetorit, janë marë studentët e fakultetit të ndërtimtarisë dhe arkitekturës edhe pikturës, dhe me thonë ata që kanë ditë shumë mirë me shkru kaligrafi, edhe jemi organizu qështu me mujtë të tanë, se cila seli e Unionit Pavarur të studentve i ka organizu departamentet në fakultetet e veta, edhe me një tetor, jo me siguri e kini pas si pamje, kemi pas edhe vëzhgus, edhe mbajtës të rendit, edhe gjdo gjo ka qene planifikur mirë. Kjo ka qene fakt protesta e parë paqësore në Kosovën e okupuar. Ka pas protesta tira ka në eskalu dhe ne e kemi pas si një loj lëvizje, kemi pas trajnime prej shokve tonë Amerikan me mujtë të tërë para prakesht se qysh duhet me vepru në lëvizjet paqësore, qka duhet me bo. Ne student në qovë se intervenon policia, ushtria, qysh duhet mu sjellë. Kemi pas edhe një katë veshjes, kemi pas gjithë, kemi pas të veshë në këmisha të bardha, edhe natyresht që është dashtë ato këmisha me majtë mbullume me diçka sipre, që mos me na ndalë, se na e deshëm që diri sa të shkojmë dhe në takimi ka qenë në Velani, aty ka qenë zyra e rektoratit të Universitetit Prishtinës, edhe vëzhgusit kanë pas shiritat kaltër në dorë, kurse ata që kanë bajtë rendin shiritat kuqë. Ideja atyre kanë qenë vëzhgusit me pas situatën, që ka pëndodhë apo vinë forcat dhe me informu, sa tërës kemi pas as telefona mobil e as kemi pas mundësi tjetër komunikimi. Dhe jo më një me imaginu e gjitha e rruga aty në lagjën Velania, qysh është e gjatë dhe kështu gjarëprore, ne kemi mëri kështu me një farloj komunikimi jo verbal që kemi zhvillu me komuniku me zvete, po kur ka fillu intervenimi ka qenë brutal, ata kanë fillu me qitë gaz locials edhe me përdor forcen edhe është dosh me u shpërnda. Mirë po qështë e ceku profa Bajram, ne kemi vazhdu me këto protesta në vazhdimësi, gjatë një kohë jemi mundu që me majtë një farë kontinuiteti, mirë po disa prej shokve ta në arrestun u ishin edhe në gjendje fizike jo të mirë për shkak të lëndimeve që kishin marë dhe kështu kemi majtë një farë kontinuiteti e mandej pas vitit të ri do me thonë me masakrën e Reçakut, me vrasjen masakrën e familjes Jashari rezultojnë protesta gjithë populore 5 marsit,
ku aty ne masovikisht marim pjesë gjithë studentëve, gjithë popullata. E ajo është protesta, qysh me thonë, ma brutale që ka qenë mandej në vitin 98. Janë edhe disa prej pamjeve të cilat po besoj gjithë nga ne i kemi ashtu të paktën si vëgjime në përmendjet tonë. Profesor, atë kthehemi pak te ky kordoni i policisë që ju veç dalet edhe po ballafaqoheshit tashmë. Çfarë ndodhi tutje? Fakt, ne kem pas një balafaqim e një pjesë të politikës të atëhershme, sepse ne u mlodhëm atëherë me po flas tash me 26 mars, sepse 11 mars ka qenë natën dhe policia i ka ndjek dhe ku ka mujt, i ka rraf ose i ka dëmtuar protestuesit. Por me 26 mars, që është pastaj protesta e shumë e madhe, në cilën për herë të parë, dhe kjo po ashtu ka shënë një kthesë bashkangjitjen edhe disa punëtorë dhe të fabrikave, dhe për herë të parë, ata, ashtu si kanë qenë duke punuar, vinë dhe bashkangjitjen bashkë me protestuesit, edhe sot i përshëndes një pjesë e tyre, natyrisht jo ata, po tjerë punëtorë, ishin veshur me rrobat e punëtorëve dhe sot ishin në shënimin e 40 vjetorit marrën pjesë. Dhe me 26-tin, pastaj ballafaqimi ka qenë shumë më i dhunshëm se sa me 11 mars. Me 26-tin, policia ka përdorë dhunë pa parë, në një ka përdorë gaz lëtësjellës shumë, me orë të tëra kanë gjuhë gaz lëtësjellës, pastaj kanë përdorë edhe armë të leta, janë dëgjuhë krisma, edhe pse të plagosur a ditë nuk ka prej armëve, por ka të plagosur prej atyre bombolave të gasit, cilën protestu si këtheshin, fakt ne për herë të parë balafaqoshim me ato, asë ne nuk e dinim qëka janë ato, do të thotë. Dhe një umër i madhi studentë... Edhe mënyra për me umbrojt, po, nuk kem pas ide, nuk kem pas ide, por qytetarët e Bregu Dielit, sigurisht disa ma djetër që këtë dolin nga prunën qep dhe uj, me i pastrua dhe me i shu, do të qytetarët janë sil me neve si print me fmina, kanë prit në për shpia, gjithë, do të thotë, mërana, pak orëve u solidarizu Prishtina me neve. Protesta u njëjësu me qytetarët, me Bregun e Dielit, me punëtorët u solidarizu me neve. Po dhuna e papar, dhuna për mu e papar ka qenë dhe këte duhet me të regu pra ma detajisht, sepse e kam kriju një bindje, pastaj një botë kuptim tash ideor për këte, kur u shpaka shumë u shua demonstrata në orët e mbrëmjes, një pjesë e madhe studentëve u këthim në për konvikte, por konviktet u rrethun të gjitha. Kjo është momenti kur kanë hynë në Prishtinë njësit speciale prej nishit. Qeveria Beogradi ka dërgu njësit speciale, se dherë në atë ko, ne jemi balafaqur me policinë e Kosovës. Po në orët e mbrëmjes, vjen policia speciale nishit. Njerës përgaditun me rrahë dhe me vra njerëzit. Dhe ata i rrethuan konviktet dhe ne tash po, e pritëshim se cili konvikt rrahet ose arrestimet. Dhe ata fillun. Dhe unë isha në konviktin nr. 3 dhe pash me 1 me 2, kur qka kanë dhonë. Do tëtë i shikoja mënyrën se si policia i torturon të studentë, se si rrejtë të studentë. Dhe në atë moment ka mendu, do tëtë, a është e mundën kjo mendu në një vend që i thotë petit i lirë, që është e mundër një policë me usjelë, me një strukturë sociale, studentët në atë njërë. Edhe, do tëtë, atë e kam kryu bindin që kjo polici, që rrahë kështu, kjo polici ka me rrahë edhe në Beogradë, ka me rrahë edhe në Zagreb, ka me rrahë edhe vetë. Kjo polici është një aparat i dhunës që ka me shkatru Jugoslavinë. Në fakt edhe ndodhej. Atë me 26 në mbrëmje, është hera e parë që Serbia, mas disa dekadave, ka ushtru dhunë masive në të shqiptarët Kosovë dhe mënyrën më të egrë. Në mbrëmje, pastaj neve në kanë arrestu, do të pjesën më të madhe, po edhe mund kanë arrestu edhe tjera pastaj... Ishe andër ndojherë, profesor, kretë këto përjetime, ka shtë fështira, ka shtë trollë, sepse më duke si kur ankë kur i dëgjoj, tek sa ju i flisni e lërë i moti shini, ti përjetoni. Besaj se, jo, ti do shtë jeshe e lumë të tash, edhe besaj ju init lumë të tash, jo të trishtuar, por të lumë të ra, sepse ne ëndrën tonë e kemi realizu që është e vërteta, po ëndrat, ka këndrat mira dhe shumat mira, do të të ne kënoqër ose pak kënoqër deri dikun me arritet tona, por shikoni një fakt.
Çështja e Kosovës ka qenë e mbyllur, ka qenë e dënuar të dështojt mbetet për jetë në Serbi. Do thot në qatë statusin që ka pas gjysë Serbi, gjysë Federat. Por 81-shi e ka nxjerr prej dollapit. 81-shi e ka rikthye në skenë dhe qendrat e vendosjes ndërkombëtare e kanë pa që nuk është e kryme çështja e Kosovës. Dhe a dini sa ka qenë për neve shpresdhënëse në atë kohë që mediat përëndimore, e do të të qeverit përëndimore, kanë shkru pozitivisht për ngjarjet e 81-shit. As një media lindore të shteteve socialiste nuk e ka thonë as një fjalë të mirë për 81-shin. Ndërsa gjitha mediat, gjermane, austriake, zhvicrane, franceze, angleze, amerikane, tash janë botu disa prej tyre, kanë shkrue që në Kosovë, një farë mënyre, është ka ndodhë një revolucion. Çështja e Kosovës nuk qenë ka e mbyllur, nuk qenë ka e zgjidhur, çështja e Kosovës duhet zgjidhet. Dhe kjo për neve ka qenë një impuls shumë i madhë, përveç Shqipërisë që na ka ndihmu, politika ndërkombëtare ndron qëndrimin ndaj Jugoslavisë, sepse Jugoslavia është trajtu si një farë parajse në atë periud. Ka qenë i farë iluzioni që Jugoslavia ka vllaznim bashkim, gjithë kombet janë të barabarta, dhe askush se ka besu që një kombi fort, sërb do me zhvi, me asimilu një komb tjetër. Gjatë këtyre protestave ta dhe profesori Bajram se keni hasur shumë vështirësi, profesoresh, duat ditë edhe nga ana juaj ndo një rëfim të dhimbshëm ose ndo një moment qofte edhe dhunën e ushtruar nga ana sërbe nda jush? Mu, dirisa profesori Bajram, po e evokoj ke këto kujtime, mu kujtu në shumë gjona, mu kujtu edhe të dhe të nisha që ju tregova në fillim që i kam qenë shumë e vogël, në mosh mirë po më kujtohen ato aeroplanat që kanë shku shumë ullët mbi Prishtinë edhe që gjithë kemi qenë të ndinjum se qka po ndodhë. Më ndaj më kujtu me protesta e parë, protesta e një tetorit, natyrisht që çdo fillim vit akademik, unë ju të spjegoj studentëve për ndjenjen që e kam edhe një farforme me shumë krenari flasë për atë periudhë që i takoj asaj gjenerate, që kemi qenë një gjenerate shumë e shtypun, po jemi mundu të bojmë gjithë qka për me ndru atë situatë në të cilën kemi qenë. Unë e mendoj që mos me pas u organizu ajo protest, ne në pafundësi keshëm shku me atë heshtjen tonë edhe keshëm zhvillu mendimin që ne nuk mund të aposhtim Serbinë. Ajo ka qenë një farë shtyse për edhe besoj edhe për daljen UÇK-s, edhe pse UÇK-ja është kriju shumë maherët, 2 vite maherët, 2-3 vite maherët, se sa ajo protest, po ka qenë një farë loj shtytje për morë... Një hapje rrugës, nëse... Po, për organizim. Ditën, do bëthonë, në një tetorit, dhuna ka qenë brutale, aty ka pas njerëz të involvum brenda masës, që kanë qenë të shërbimit sekret sërb, cëllët janë maskusi, qytetarës, edhe neve në janë bashkan gjitë, që është ta profa, me njëherë në janë bashkan gjitë qytetarët e Prishtinës, Velanis ka pas njerës që kanë ardhë dhe prej viseve tjera, se jo gjithë student kanë qenë ato ditë në Prishtinë, përshkak se ka qenë gjendje jashtëzakonshme. Më ndej më kujtu edhe kjo protesta 5 marsit pas vrasjes e familjes si ashare kur fillum me bëhat protestën masive cila besoj keni pa pamjet që jënë shpërndonë në gjithë botën ku ndërhyrja është brutale përveç gazet lotësjels ata në kanë gju me ujtë të nëzitë edhe ka pas edhe përdorim të armëve. Ju e dini profesori njohur, Aliza Triqe, ka qenë një prej profesorve që është lëndunat, bërë protest edhe më kujtove që raportime ndërkomtare kanë pas këtë intervjistën e tia i të mundu me folë edhe anglisht për mjë spjegu që ka pëndodhë. Dhe në atë protest është shumë e veçantë për mu se më kujtohet na kemi shku me protestu para fakultetit filologjik edhe di që krejt student sërb kanë qenë të organizu. Edhe kur ka fillu me intervenu policia, na kemi fillu me ikë në atë pjesën që është ulpiona ka konviktet e studentve, kur kemi shku të konviktet e studentve.
krejt student kanë qenë pajisun me ato, ato shufrat e baseballet, kanë pas gurzit mdhaj edhe kanë pas krejt teglat, këto kavanoza që i kemi me tërshi e ushqime, që i kanë përdor për menagju neve. Kënë e kanë zonë për ato qoshet e rrugve, ka ulpiona dhe ka konviktet, ka qenë fatale. E natyresht që edhe policia njëtën ku ka arrestu shumë student. Une për veti si vajzë, nështë e kam edhe një përjetin tjetër, se për neve natyresht të e pas parasysh shoqnin tonë që fare është. Prindet kanë qenë natyrisht kundër që une me momentin që e kanë marrë vesh që unë ka në protestet. Sa do të ishim prindrit kundër një dalin protestet një vajzë, për fat keq, kështu, kështu që po, në edhe plus kur e kanë pas parasysh se që është mundet me përfundua jo protest, që po thot profa, na nuk e kemi dit, na kemi shku me krit të entuziasmin edhe vullnetin për me ndryshu dhe qka, po aty kam jaftu një plum që e kishu jetën e dikujt. Kështu që të në kohën më kanë thonë mas protestës e një tëtore që te nuk dush me dalë më, edhe gjithë aktivitetin tjetër pasusën e kom bërë në formë kështu ilegale. To i gënyu ata që përshkoj dikur nëse jam të një shoqë, ose se ka ndodhë që gjatë ditëve kur janë zhvillu protestat nuk kemi mund më këthy në shpe më ndej, na kemi shku të dikur shku kemi mujtë. Për me qëndru sa më lehtë. Të tafër me të shoqet, dhe për mos me e gjithë, mos me shku gjurëve që me kuptu ku jetojmë ose ku jemi. Profesor, kujtaj vitin e kaluar, kemi folur për letërsin e Burgu dhe aty më keni dhënë detaje shumë interesante që realisht shpesherë më kujtojnë për jetën, për vështërsit e mëdha që keni kaluar në atë fazë dhe si rezultati pjesëmarrjes e këtyre protestave, njerës të shumë të rive, të rejave, ju kanë ndryshu jeta shumë. Kanë kalu sfida mbi sfida, se cila më e vështirë se tjetra, por e thate dhe ju, kanë ndikuar edhe në atë ndërtimin e idealeve të caktuara për të ardhmen. Kemi ndryshu të gjithë, ne kemi jetu e si popull, kemi jetu këto 23 vjetë tona, janë besoj vjetë themeltare për shëshërin tonë, dhe gjithë brezat që kanë kaluën këto 23 vjetë janë me fatë me thonë drejten, edhe sepse shëshërit njërzore nuk kanë kësi njërje shpesh, kjo ndodhë njëherën 200-300 vjetë ndodhë, dhe ata breza që e kanë jetu këtë periud, qofshën ata që kanë rënë, që s'janë sot, ose ne që jemë gjallë, të gjithë menoj që e përjetojnë me krenari që e kanë jetu këtë kohë. Koha ka qenë e vështirë, do thotë sepse, po të nëse ishte e vështirë, nuk do t'ishte edhe historike, do thotë. Po, por ajo që është e rëndësishme, ne, si breza, e kemi fitu kohën tonë. Ne e kemi, nuk e kemi ble, por e kemi fitu kohën tonë. Ne nuk do t'fjesht t'afjeshtojmë tek shteti, te liria, te mirqenja, të gjitha këto janë pjesë e kësaj fitore, por fitore është që na që 30 vjetë si popull rrimë, na të ditë zhuar, angazhomi, punojmë, mendojmë, diskutojmë, qështjavojmë, do të thotë jemi bo një popull dinamik. Unë për e këthej të azam nuk e ditë ashtë ju sa dhe e kujtoni të azam prej viteve 90 e këndej, nuk ka pas familje shqiptare në Kosovë, që natë për natë s'ka folë për politikë. Shumë e vërtetë. Besoj edhe e kujtoni këte. Ka folë, do të thotë s'ka familje shqiptare, anvise, bujkë, që se ka ditë qka të thonë Bushi, qka të bo Gjermania, qka të bo... Po qka është? Kjo është një farë iluminizimi i popullit. Është një përndritje e popullit me kulturë politike. Ne jemi bo një popull dinamik në këto 23 vjetë. Dhe kjo zhvillimi shpejti Kosovës pas lufte nuk është nuk ka pikë pej qilit, është se njerës janë bërë dinamik, populli është bërë dinamik. Do të thotë dhe ne mundohemi tash gjithë sekund me mri, me ecë për para, me bërë diçka dhe edhe realisht dhe një dikun edhe ne kemi mri. Kjo do të thotë populli Kosovës, shëqiria jonë, ka hy me të dy komp, një komp të qytetërum, të kulturum, një komp politik ku vendosë vetë për fatin e vetë dhe e ka fatin e vetë në dorë.
Dhe thot, kjo mendoj që është arrita, e arritura ma e male dhe kjo që na ka ndryshue. Unë e marë nga njëherë një krasim e bëj. Unë e kam jetu edhe e moj men pare mirë vitin 1970 këso. U i kam pas 10 vjetë, por e moj shumë mirë e moj men. Por, kur i shot dokumentarë, sidomos të hujve, për Kosovën e vitit 1975, ndoket e pabesushme, të pësosht e mundë. Ata shqiptarë, tash po të shihnin dokumentarë, thutit që nuk jetë shqiptarë, janë njerëz dëvujtë, njerëz me roba, me zhele, me plisat e bardë, klerosën, gjysëm të zi, gjysëm të bardë, pa rumë. Kur i ke bo 50 vjetë, ti e do plakat herë, njerëz pa ushqyë mirë, njerëz dëvujtë. Jo vetëm vitet e 70, apo edhe 80, edhe ato të pamjet e luftës që të regohen prej Kosovës, janë të të mërë. Kur e shethi sot, thu, a jem nga qajo shoqënia që kemi qa atje? Sa shpet kemi qa? Ajo shoqënia e lodhur e menzihec. Do thot, na këto 23 vjetë, jo veç që e kemi fitu shtetin, po e kemi fitu e një diçka që është thelpsore për një shoqëri, shpirtin dinamik të punës. Na e mbo një popull, që janë popull të lirë, dinamik, me punu, me lëviz, me esë për para, që është, kjo është fitoria. Edhe ne i gëzohemi shumë kësaj fitore. Profesoresh, gjërat të shumë të ndodhen, e përmendet, fakti që doli në skenë ushtria shkrimtare e Kosovës, luftra që ndodhi, gjithë shfar, ndryshimet të mdoa që kemi pësu si popull, që e tha dhe profesori Bajram. Krejt këto ndryshime, në një farë mënyre, i keni jetuar e përjetuar në mënyrat të ndryshme. Prej të temi protestës, e deri në shlirimin e Kosovës, cilë e është momenti që ti do të veqoje më shumë për i krejt kësaj periudet të temi? Unë deshta them para se të lidhëm aty që ne si popull duhet me ditë me qmu lirin tonë, që e kemi fitu me shumë mundë. Ajo krejt që ka tha profa Bajram është shumë me vend. Edhe po më vjen mirë që ju keni zgjedhë sot në këtë ditë për kujtani protestat e vitit 81. Por ne duhet të përkujdojmë çdo ditë të rënd tonë, luftën e ushtrisë qirimtare të Kosovës, arsimin tonë çfarë kemi bo. Unë i takoj sistemit arsimor, i cili ka qenë sistem në shpish, një sistem paralel i arsimit, ku askush nuk e ka besu, edhe vetë sërb e kanë, do më thonë, e kanë instalu një pushtet tilë, për me e damtu arsimin, sepse ne e dim që një popull i pa edukum është një popull shumë lati pushtushëm. E ne kemi mëri që me te i kalu që ta, ne kemi mëri që prej asoj gjenerate ka shumë mjek të sukses shumë, ka profesor që ligjerojnë gjithë botën. E unë e kisha vequ natyresht ditën e shpalljes pavarësisë, që ka qenë një datë e cila për çdo shqiptar është shumë e veçantë, po për mu ka qenë po ashtu shumë e posaçme, sepse unë ka mendu që nuk ka me mujtë me përjetu atë ditë. Edhe jam shumë e lumtur që i takoj kësoj gjenerati, takoj kësoj epoke kohore ku i kom përjetu gjithë të zhvillime, edhe do të mundohem që t'ja për cjellë edhe fëmijëve të mi, edhe nipërve e mesave të mija, se këto janë gjona që janë shumë e rëndësi. Unë mendoj se ne si popull duhemi me zhvillu memorien kolektive, sepse kemi fillu t'i harrojmë shumë gjona që ka ndodhë, edhe që janë një histori shumë e afërt. Uroj që të mos i harrojmë, sepse dihet që fa ndodhë me popull që harroj të kaluarën e tyre. Qëndresa, unë edhe qëndresa realisht nuk do të me u anku asë për provime, asë për lëndë, asë për kurzhon, ti është do të me u fokusu edhe me i kryqë ato pak provime që nga kanë betë. Po do pak me undalë, profesor, realisht ndoshta do të ishte më mirë temi një mesaj, një porosi për krejt trit e trejat e këti vendi, që unë i tam i mrekulushëm, sepse kështu e ndje i Kosovën realisht, ti është duhet se cilin nga një të ja pakës më shumë që ajo të bëhet edhe më e mirë se që është, të shojmë anën, jo vetëm një rënanë të medaljës, të shojmë të dy anët, ndryshimet e mëdha që kanë ka pësuar populli vendi yrë. Shqo që unë të doja nga një mesaj, jo vetëm për studentë e gazetarisë që i kemi më të mirë në UPR, realisht, tash po e livdohen pak, por për gjithë studentë të rritë e trejat e Kosovës të cilët kanë mundësi jashtë zakonisht të mdoa që të studiojnë në Kosovë, të dalin studiojnë në vendet të ndryshme të botës. Me një fjallë, krejt kjo është rezultati sakrificës o madhe që kanë bërë brezi juaj.
Shiko, po t'i kishim 2 ose 3 atë dhe dhe shma letë, s'të pëlqen kërë atë dhe, shkom me një atë dhe tjetër. Nuk i kje mas 2 ose 3, kje mbesh një atë dhe dhe kjo është vendi jo në këtu. Dhe se cili prej nesh, mund me pas rastin, ose me studiu ma mirë, ose me punu ma mirë, është në regull, edhe me studiu, edhe me punu, ku do të taket ma mirë, është në regull. Por atë dhe është veç një. Gjermania nuk është atë dhe juni, as Zvicra, as Amerika, as Anglia, janë miqtanë. Dhe pa ta nuk e këshim bërë shtetin. Ama, atë dhe juni është Kosova, atë dhe juni është vendi shqiptarve. Dhe ma mirë se në vend tanin, kur ku nuk e ke. Ne, nga një here, mashtrohemi se është më e mirë ky shtet ose ky shtet. Është më e mirë me shku me nejt një javë ditë. Dhe të vërtet. Po, për ai turist, po. Por, sikur se vendi yt që të çmon, askund nuk je, do të thotë askund nuk je i çmuar, sikur se vendin ku ke lindur dhe ku je rrit. Unë një plot njerëz, unë vetë kam es, po një plot njerëz që kanë es, në përbot, kanë jetu në përbot dhe përsëri vin këtu. Tash është pak edhe mënyra që sheshe, do të thotë, unë i di një 4-5 vende në Kosovë që mrekullohëm, kuku në Evropë nuk i ki. Po, unë përshemë dhe përmeni shpesh atë licenin artificial të Ibri në Mitrovic, i cili vetëm para 5 vjetëve ka qenë mbeturina, plehra, bërlog në të dionë të lumit, aqë sa njerës i kanë byllë me tula, dyrt edhe dritaret me smelan e rëmrena. Shko shikon e tash, është një vendi mrekullushëm. Me pak ide, me pak para, bëhet. Asë një shtetë nuk është bënë letër. Shtetët bënë nga dalë, vitë mas viti, për 50 vjetë, për 100 vjetë, e të tje. Edhe ne duhet të bëjmë, kjo është vendi jënë, kjo është shteti jënë, skemën në tjetër. Ne duhet të bëjmë pa tjetër. Jemi ne ata që duhet të bëjmë. Saksisht. Unë i vishë kisha me thonë që i takoj gjeneratës që thash shpi shkolla ku kemi vju mësimin, unë i kom vazhdu më ndej studimet në Gjermani, Austria, Amerikë, edhe prap kom vendosë si një doktor shkence e Austrisë me u këthy dhe mi kontribu vendet tim. Pra ndaj mesajë jam për gjithë tritë është që guri ronë për shumë vendet. Faleminderit shumë për krejt të emocionu që na i keni falë sot. Që të dy jeni njerëz jashtë zakonisht çmushëm për... Mrekullushëm. Jo vetëm për profesionin që kemi zgjedhur, për në përgjithësi në kuptimin e fjalës njëri, kështu që ka qenë më shumë se privilegj që keshim sot në Bombaj. Faleminderit shumë, edhe për neve ka qenë kënaqësi, edhe për mua dhe për profesorin në Rëmzije, faleminderit shumë. Ne o ndim sot e dona kështu si ne ju jeni profesora ta në da jemi në gjasë. Ti tonë, keshë më pëlqej fakti, ta shove të sa minuta, i ka zhatë bisë. Po, ju profesor më ke pytë pak këzë ma gjatë, për më duke të në tjera, dojë herë tjetër, në shumë pytje dhe të përndonë. Falë diri shumë gjeshë të në të.